Mohët. Mohët. Le ta mbajmë zërë. Le ta mbajmë zërë në gjallë. Le ta mbajmë zërë në gjallë. Zonën e dytë. Folën një zëshëm. Si për, apo ju thrasin për, kështu në për debate politike, s'ka ndodhë, ja, nuk për analiza, për... Ka mundësi që ja qëllojnë ma shumë na se ata. O, për ta garantoj. Po, nuk në ka ndodhë. E qëllë më apetë në debatëve, që më thonë? Gjazja pi, e kësy zëtë, se edhe një është ma mirë. Po, e së për shumë. Ti i ki këto për ljarë? Ofer, i kam po Mosia Sharbeni, ofer pisha mirë. Pra, që e kësy zëtë se bëjnë pi. Debatët a për në që pisha kështu, në kone i përgjitë definitive që në mështetarë mështetë, si të ota karirë, edhe këta analisat janë përmena, analisat të në përmena këfilë. Së përsho, unë që përsho këtë shenë kështu që bujnë me gjishta, që të vrëcëlisë, edhe thënë kushtimisht, që to, nuk po kuptoj kur gjë, që to, ti që gazetor të rgëme, unë di që është kushtimisht, po që është kjo kushtimisht me gjishta. A jo edhe na i ditë kanë me njësë me shkune për dosma dhe ata. Shqo se për kushtimi që venisë së Kosovës, kushtimisht për e thamë. Po, kushtimisht për e thamë. Kushtimisht, sfodi, që të e osho, në fund së kuptoj kërgjën, në ashtë të së kuptoj që smirë në vesh. Po që është të maru me ajo punë, për mësë me kuptu në fund kërgjën. Po, dhe, kështë për me kuptu në. Edhe mësë me pajtu. Po di që në tonë. Jo, në përpras me bo pak debata, dhe nëse... Ti e din që është më konë... Jemi shumë, ha? Ti e din që është më konë analisë. Ja. A, je dollë tash? Jas. Jo, është adrenalin, është adrenalin, edhe ta analisa është adrenalin, është një loj shohë aty që bëhatë. Po, po, është, normal. Mandej, ku gjësë është ti që thu, ti shakon aty... Ti kësha thonë qështu, qëka është më kohën aty e me thonë pëse i thashë qështu tani. Ku, ku, mirë o përshme, edhe s'dull ku, ha mi thonë si kësha thonë në qështu. Te kësha mujtë mi pasonë edhe qështu, se nështë a qështu që i kom thonë si kom thonë bashkë qështu. A vëdhe në është tamë. Qa jo është ma ale ma e kjesë, do më thonë kur... Po këshirë, nuk ka ku, do më thonë në mene që mas shumë ti shëshnin tonë e definon debati, që aty është ketë me të thonë me për, ti po më kalëzën në më. One, moj men, te e kërë e u bone, te më kalëzën më. Tani këta e kryzë dhe botë të këshkuj në vlog ta, na, të shpija. Na, të shpija të ne, edhe me herë, ja këtë din, këtë din. Po une e kësha bo nërishë debatët. Qysh? Kësha folën e, e kësha gjithë ka një mosë këtë në dhejtë të kryu në, tani kësha gjithë mosë kënë në, e kësha bo një njeri më ropa. Mi jam shilë gojë njëri tjetër që me bëshë të cifë. Në të në që... Në të shuj njerë. Vashdo të tani këtë tjetërit. Fizikisht, o? Po, fizikisht, o burë se... Po, me të lo në argumentuaj tjetëri. E vetë mi jam njërë, mi jam shilë gojë në burinë, në argumentuaj, tani mi jam shilë, ti mi jam shilë atina. Po, pëse me lo në argumentuaj, ta? Po me kërujt e në fund, se ma shumë se te, ma shumë t'i përdurat. Kjo t'u kalëzu, djo, se me lon me argumentu koshaj. Kjo pëllet që adin na kërbëj shumë, shumë dhonë ka fond një filan, shumë dhonë djetarë, a bon me thonë në njerë o la, mos me thonë e që a i ka thonë naj, që po thonë më ne? Ja, kreve pra shkërthot e kom lezu dikon, e jep një mendim dë vetën edhe. Si ato deklarotat para... E kom lezu dikon që... Si ato... Unë e kom lezu dikon që...